E keni vërtet të vështirë dhe nuk keni gjetur ende një zgjidhje, kjo është sekreti si të shmangni mirgullon të kësyzet kur mbani maskë. Për ata që mbajnë syze mbajtja e një maske në fytyrë paraqet një problem të madh, avullin. Nëse jeni mësuar të vendosni syze rregullisht ose keni nevojë të mbani syze optike, e kuptoni shumë mirë sa i vështirë është mirëkullimi i xhamit. Kur mbajmë një maskë, frymarrja jonë ngrohtë del nga pjesa e sipërme e saj rrethundës dhe kështu ajo kalon në hapësinë e ftohtë të syzeve duke krijuar kondensim. Mirpo, ka disa mënyra për ta shmangur këtë. Çfarë duhet të kërkoni tek një maskë? për shtatja është gjithë shka kur bëjt fjalla për prandalimi në avullit. Edhepse maska juaj mund tjetë e nivellit mjekësor dhe përbëhet nga materialet më të mira që filtrojnë grimca të ajrit për mbrojtje më efektive, nëse për shtatja nuk është mjafte mirë, maska nuk është funksionale. Shikoni për maska me një tel të holë në bi urën e undës për të siguruar që ajo të qëndroj e puthitur me lëkurën tuaj. Ripat që mund të shtërëngohen për të mbyllur gjdo bëshlëk janë ideal. A ka materiale të caktuara që duhet të shmangen? Ka shumë materiale të ndryshme që ofrohen për momentin, madje ka disa që mund të rritin shanset për të patur syzet me mjergull. Shmangni materialet më të trasha dhe në vënd të kësaj, zgjithi një pëllur më të holë, si 100% pambuk ose prej mëndafshi ndafshi natural, i cili do të lejoj që frymarja të shpëtoj më left për mes materialit.